tjetër, një qytet ëndrash për mua tani. Ai sa pyes veten kush i ka zhvillimin që ka marrë Tirana, them kampanjë ëndër të bukur. Çdo qytet zhvillohet. Në gjithë botën kështu është. Dhe unë e pranoj zhvillimin. Por kujtimet i kam shumë të bukura. Lidhen me shkollën e kuqe, e cila u rikonstruktua, është bërë shumë bukur. Që i shkollë shkolla e kuqe nga tjegullat, për fasadën kështë verdhë. Dhe ajo verdhë me të të kuqen e tjegullat, shfaqet në ekranin e kujtesës time. Unë e maj mëndë edhe ushtimin që kemi bërë neve nga Elbasan në Tiranë, në Vërqaf Rab, kur kemi arë, kam qeni vogël fare, në karoserin një kamioni. Që kam kujtimi shumë gjalla. Në Tiranë jam rritë, jam formu, gjithë jetën time e kam kalu këtu. Tirana, si një metaforë, një femër, e kupton? Atëhere, i thonim shoqe, kurse tani zonjë, zonjush. Atëhere, në vërtetë, Tirana ka qenë më e vogël, tani shumë më e madhe. Atëhere ka qenë e ulët, e shkurtër, tani është e gjatë, në lartësi. Në vërtetë, Tirana në atë kohë ka qenë më e ndrojtur, më e urtë, tashi është një qikë më e shtërvjellët, ndoshta herë pas here më e hallakatur. Ka qenë më e varfër, më e uritur. Sot e ngopur edhe e pasur. Dikur kujtoj që kishim shumë të njohur, kurse sot kam shumë të panjohur. Tirana ka ndryshuar shumë sepse nëse në atë kohë ne njihnim edhe banorët e lagjes tjetër, sot nuk njohim komshit e shkallës. Kur më pyesin nga je, i them unë jam nga Tirana. Se kam lindur dhe jam deri këtë moshë në Tiranë, 79 vjet. Kështu që jam tiranëse. Te i afër qytetit Studenti, ka qenë si periferi fare. Edhe ne kishim një shtëpi kështu, kuptohet nuk ishte e jona, ishim me qirase, që ishin të gjitha, po kishte oborë, kishte baçe. Dhe i matje ishte me një dobësi të veçantë që ta bënte ne jo vetëm fëmijë të mbarë, por të shëndetshëm. Edhe që të vegjët ne bënim, dinim që në mëngjes si ushtarët, ishim 5 fëmijë, ne bënim fizikulturën në mëngjesit me babain në krye. Dhe përpara shtëpisë ishte bërë terren sportiv, që vinte gjithë lagja, hepur, paralele, litaru, nazat, të gjitha, dhe gumzhinte, kishte jetë, kishte shumë jetë në shtëpi. Që në mbarim të shkollës, është 7 vjeçares në Vlor, unë fitova konkursin për lisën artistik. 14 vjeç. Klasën e parë gjimnast, në më shkollë mesme, që bërim edhe shkollë mesme, edhe 4 orë piktur. 4 orë mësim, 4 orë piktur. Ambienti në Tiranë i pikturës edhe i artit, ishte shumë favorant. Dhe këna bëndë ne, kemi të apasionuar për punën tonë, se cili. Kam pas një fëmijë të lumtur. Shkoj te kopshi nr. 3 i rrugës Xhotasim. Ishte kopshi nr. 3, kaloja nga rruga që jema stafa, për datë rruga Xhotasim, një rrugic të vogël, ku e kështë shpinë Elsa Qela, e bia mërkurit, gjagji mërkurit. Te kopshi i dëshurive të para fëminore. Kështë qefë të rria me Slavicën. E Slavica, kështë qefë të rinde me gjithë shunat, për i zhjithë dhe ajo, këso dërim me këta. Instinktivisht, i përqente. Ishin dy, Slavica dhe Natasha. Natasha ishte më e rritur. Ajo ishte më sensuale. Bajshim nga dora me Slavicën, gjishtë me gjishtë rinim shu. Ka plot kujtime atje, ka plot kujtime. Kam pas shumë shokë e miki në atë kohë. Miles, ka qenë një periudhë ku unë sapo isha këthyrë në Kina. Kam pas një mik të afërt shumë, Siri Roje që në atë Shkodran, ishte aji. A ishte shpirti ekipit. Me grupën e tyre, neve shkonim javë për javë në dajtë. Ose bënim udhëtim me bicikleta. Dhe në Ibë shkonim. Bënim dhe mbrëmjet në bëllurë kështu. Shëkërone. Se unë kishe një majtofon, që ishte i ti me ti.
Aja kishte një institut, unë jam merja, shkoja me grumin e këtyre studentëve, në për takoshim që, shëngërisht, herë ke shpia njërit, ke shpia të njërit, në bidhë që në gjithë, ato, më të lirëshim, më ashtu, se të artë, pianiste, shu. Në ka qenë një periudhë shumë e bukur, jashtë zemën ishte bukur. Gjdo 15 ditë, dhe bënim mbrëmje vallëzimi. Po ishte gjë e bukur shumë. Se linja ka nevojë të zbavitet. Në shkollë bënim. Kishim shok që dinte njëri nga shokët i binte shumë mirë fizharmonikës, tjetri binte kitarës, mblidheshim e bënim kadrile, çfarë bënim. Domethënë kemi gëzuar jetën, edhe kemi punuar, aksionet kemi bërë shumë, punë vullnetare pafund. Pafund punë vullnetare që në atë kohë kemi ardhur kemi punuar këtu te dike liçenit, që ja kemi mbjellë këto pemët e para këtu tek parku i madh i liçenit. Po që t'jep një kënaqësi se t'i bënje një punë të dobishme për shoqërinë. Unë kam patur fatin, them që kam një kujtim shumë të bukur në fëmijëri, se shkollën e kam bërë në shkolla Kosova. Janë vitet fillimi i viteve 50. Megjithatë, është ai pasioni i fëmijërisë që të merret me të gjitha gjërat. Dhe ajo që ishte më e bukra në atë kohë në aktivizimin e fëmijëve ishte Pallati i Pionierëve. Në pallatin e pionierëve, unë mund të them, mund të kem qenë, mund të kem shëtitur në të gjitha ato që i quanim ne, të gjitha rrethet. Kam qenë në rrethin e alpinizmit, kam qenë në shtyp shkronjë, kam qenë në rrethin e baletit. Unë dile për pejzazh, në natyrë. Pejzazhet e Tiranës janë shumë të bukura, me gjelbrim. Edhe ne, ditën e diel, dilim pra për pejzazh, në Tiranë. Ku në Ullishtet? Ku? Në kombinati tutje. Ku? Në pes, me shok, lëvizim edhe me makinë, edhe bënë këmbë, me biçikletë. Mbas punës, ishe bërë regullë, absolut, i pashkruar, që kjo bulevari që shikojmë të mbrapa, ishte i mbushur, plot me rini që bëni gjiro. Një rrymë që shkon të këshu, e një rrymë që kthehesh nga ana tjetër. Diskutoni me njëri tjetër, kishte jetë kulturore shumë, kishte kinema, shtap kinema kishte Tirana. Te qytetoria dëshmonte të kom, kalonim për para ministrive, unë nga ato ministrit më dukeshin këshu. Diçka që kishte ardhur në një vend ku dukeshin si të veçanta ministrit, në atë ngjyrën e verë dhe ashtu, të impononin respekt. Por Xhiro nuk ka një dokument filmuar, gjithë ajo Xhiro që bëj. Thotë se ngolin një nga librat e tij e quan gjithë ajo erotizëm pa mor. Kthe vinin vajza me vajza, kthe djem me djem, shikoshin, këmbenin buzëqeshje, këmbenin shenja, kishte skuqje në ca fytyra vajzash, kishte dridhje në disa djem, ku shikonin një vajzë të bukur kështu. Kënaqësia më e madhe ishte ajo Xhiro që bëhej. Deri von, deri ku kam qenë student, çarple deri von. Gjëja më e bukur në këtë është që kur ishim grup shokësh, ndonjëri nga ne shikonte dikë dhe thoshte, unë hika, edhe shkëputej nga shokët dhe shkonte në aventurën, në aventurën e tij. Unë fillimet e karikaturës, për shembull që merrem edhe sot, unë i kam pikërisht kur kam qenë në nxënës në Petrolini Luarasi. Atje, sepse ne atje në shkollë kishim një gazetë muri dhe shkrimet për ngjarje të ndryshme në shkollë, sidomos kur bëhen ndonjë për nxënës që nuk mësonin, nxënës që bënin zhurmë, nxënës që nuk vinin në mësim, e kupton? Bënim neve shkrimet të ndryshme dhe vjersha. Dhe këto i bënte profesori i letërsisë, që në atë kohë ne kemi patur Gjergj Zhen, një nga shkrimtarët e njohur. Dhe unë i ilustronja me karikatura. Dhe që aty pasaj fillova nga jo gazetë muri, fillova që unë të dërgoj karikaturat në periodik të ndryshme, të Kosteni, në gazetat të ndryshme, dhe kështu fillova jetën si po ta themi, atë profesioni si karikaturist. Në shkova për arkitekturë, kur zinjër vizatoj një fare, në arkitekti dytet, Viktor, se është artist njerë, është dhe inxinjer, po është artist. Shkon në arkitekturës ishe shumë e fort në Moskë, ishe 6 vjetë, thonë që zinjët bënja
të vizitoja një molla, një lule, apo dion që atëm, arrita që në fund të vitit parë, punën time, që ishe një kishë shumë e bukur, që ishe në periferit Moskës, që na e kishin dhënë që ta punon me një teknik të veçantë që se njifte njëri, këtu në Shqipëri nuk e njifte as profesorët tanë kur u kthyem, që ajo të jepte imazhin sikur ishte 3D, ishte frymë brenda, do të thonë kishte kështu plak. Pavarësisht që ishte vërtet një fasad, po kishte kaq shumë dritë hije me atë teknikën që i thoshin atë mifka ata. Ishte një dru special që vinte nga Vietnami, me ata e bësh. Dhe atë e mbajtën si punën më të mirë të kursit. Desha të theshe që njeriu mund të mos di shumë gjëra, po të doj dhe të mobilizohet edhe i arrin të gjitha. Vetëm me punë dhe këtë s'ma heq njeri nga mendja, që njeriu arrin gjithçka në jetë, nëse ka një qëllim dhe punon shumë. Po ndërtohesh hidrocentrali i Fjerzës, në brita hidrocentrali i Fjerzës, që një masiv gjigant i porabit, që nga studimet geologë inxhinierike dinë që kishte mundësi të rrëshqiste, ishin 30 milion metër kub, masë që mund të rrëshqiste. Dhe ata kishin bërë 3 vjetë kishte punuar në ndërmarrje geologji geodezi, që ishte e vetmja në Shqipëri, për i kishte specialist shumë të mirë, jashtë zakonisht, dhe pajisjet më të mira që mund të ishin në botë, kishin ardhur këtu. Studimi 3 vjeçar më dha mua, po unë isha e re, shumë e re, po vetëm që isha e fushës, edhe kisha lexuar shumë, kisha arritur të botonja ndërkaq librin e parë, edhe kishte dalë të më thënë emri që qënë ka i zonjë, se përka, edhe ka bërë dhe libër, ka bërë dhe një monografi, se më morat 7 vjetë me studimin për prodhimin e një materialit të rindërtimi këtu në Shqipëri, që me dole me shumë sukses e gjitha provat. E mbaj mënd atë që ishte një punë me shumë përgjësi, nga ta që e kam bërë, për më shumë përgjësi për mua që duhet unë të shumë të gjykojnë, të jepja opinionin tim për atë. Librajti kisha pikë dollët. Kur kisha librajti, më maj mënd librin sovjetik që më pas, mas i përshën më rëdhënit me bashkimin sovjetik, u qëtë librin në rëmta. Shkoj e blia libra, kam blerë një libra të Mark Twainit, Jean d'Arc, njësër një Jean d'Arc, e kam blerë rusishtës. Dhe e lezohë gati gjithë, rusishtë me fjallorë, se rusishtë ishe gjua parë që kam sërë. I matë me flisë për Fransën, këshë mësuat sa poezi frëngjishtë, sa gjera këshu, ajsa unë e që e frëngjishtë në gjua ime atërore, jo amtarë, ishe gjua shqipe. Dhe pasë në erë një profesor Mahmud Bobrati. Qëtëritërisht, para disa vitesh, shof një rrugë aty afër, mbrapa gjimnazit që Mostafa, ku e kam shpinë tani, shof rrugën Mahmud Bobrati. I kam shumë të drishtë, dhe ishte një profesor që laj gjumë shumë thellë të kënë. Ishte një libari e vogël aty për botë gjimnazit, shof aty, që si pas vitrinë ku shikoj, Montoriol, një libri Guy de Maupassant. Edhe hyrë prandaj, kur është arë, thështë, shof që e libri, hafa e një pa, ku shikoj, shqipëruar nga Mahmud Bobrati, ua, e bleva për njerë. Edhe shikoj, atit kishin frëngjisht. Profesori erë, i bërë mësim, mbaroi mësimi, ishte pushimi madh, do dilte, iku po bëj gati dilte profesori me beretën e tij e kështu. Dhe unë ju ofrova me librin e profesor. A ka mundësi të më shkruani diçka se fjalën autograf nuk e di atë. Po. Dhe për këtë libër që kemi përkthyer, a tha po jam autori, tha, autori ka vdekur, tha. A e di profesorin, po. U zgënjeva. Ai e pa, megjithatë tha me qenë shqipe, e kam sjellun, hajde, më shkruaj diçka. Kur iku ai doli jashtë në klasë, unë po dilja mas tjetër, po shikoja kështu kurrese, e thash, as sikur, e kam thënë, po, e kam thënë me gjithë shpirt, as sikur të bëhem edhe mësues frëngjishtje, edhe përkthyes si profesori. Dhe u bëra edhe mësues frëngjishtje, edhe përkthyes si ai. Në 72 nga botu librën e parë me të regjime. Ka qenë në shpi botu se Rinush Idrizi. Dhe aji, më tha, ore, tha, ti, këtë sa të regjime, tha, nërë i bëjtë të të botoj, se këshu, i shkoj ka fun, edhe aji ma botoj, Rinush Idrizi më ka botu librën e parë me të regjime, me titu, Shqecime të gjashme. Ambienti ishte favorant.
Dhe unë me atë bëra tablon e parë. Ndima e shokut. Në galerinë e arteve kjo është. Pse? Lufta në zonë shqiptare është luftë e madhe. Unë kisha një... Më përqende në lezimet për to, se si shokot e ndimuan të plagosur, e që veshën patho me tyre, e veshën edhe me barele unë. E morë nga ambjendet me të borë, që ishtë, të shkojnë në spital të shërohet. Ky ishte motivi i veprësimit të parë, ndima e shokut. Ta ndimojmë shokun. Rrethimi i krujës, tjetër vepër, mjaftë e mirë. Mjaftë e mirë, edhe jashtë është pritur mjaftë mirë. Vepra më e fundit që bëri përshtypje në Beograd, burapi i kësotit të Shqipëria, quam punë që kam në galeri unë, një nga ato punë, ishte bukaturë tona. Unë kam bërë një vit ingjineri në të gjitha lëndët. Mirë po, erdi koha e pushimeve të verës, erdi koha e konkursit në artin dramatik, atëherë më lajmëruan, hajde, se po bëhet konkursi. Shkova dhash konkursin dhe fitova. Dhe më shkoj më në ingjineri mua, në mënyrën absolute. Pra në teatr dhe prindrit e mi e kanë marrë vesh 2 vjet më vonë që unë nuk jam në inxhinieri, po jam për teatr. Sa mbarova Akademinë e Arteve, u caktova regjisor në Estradën e Tiranës. Pra unë fare i ri, sa po mbarua shkollën, përballë meje artistat më të mëdhej të kohës, Skënder Sallaku, Mirbëbeni Çobani, Muhaxhide Pici, Vaqe Zela, e të tjerë që mos bëj listë emrash të këtë Xhan Zyberi. Dhe kisha një kënaqësi të veçantë, sepse ata ishin shumë, se megjithëse isha shumë i ri, ata shikonin tek unë regjizorin, shikonin, në qofse do them në thonjza, eprorin, edhe ishin artistë të vërtetë. Edhe kjo kënaqësi dhe më thënë, ka vazhduar disa vjetë, njërsa unë bëra disa çfaqje që u pritën jashtëzakonisht mirë, një frymë e re, një formë e re, dhe me këta artist kishim një afërsi, arti të afronë shumë, sepse je bashkë, interpreton në skenë. Unë gjithjetën kam levizu me bicikletë, gjithjetën, bile dhe kur i kisha fëmijët e vegjër, fare të vogël, vajzën e kisha 40 ditëshe, që e kam qonë në qëllë, e vinja në karotës, në gjitur vinja djali që ishe 3 vjetë, që 3 vjetë diferencë ka ata. Edhe me i doshtu një karotë, me i doshtu bicikletën. Edhe të dërzonja, ushtarë, që 20 ditë që ka gjërë ushtarë. Vajzë në qerdë, pasaj vinja djali të zgara e bicikletës, në kopësh, dhe pasaj me bicikletë shkojnë këtu la silikate, që është kombinat një tekstileve, atë dheri atje. Edhe këtheshe, zhë 3 orë që dijem një fëmis për të pirë. Dhe pasaj kur u rritën, i vinja të dy mbrapa të zgara e bicikletës, dhe i dërzojnë të dy në kopësht, kur më bëmë qërë, në të rinjë. Kështu që fëmit, përvesh kësaj, ne, kur rritën dhe një qiku shumë, mora dhe dy bicikleta më të vogla. Se to dhe ikte me shërbime, kështu e kishte punë. Kino studio e ishte si punë e ushtarakve, ishin gjithë kohën jashtë, jashtë pis. Se kështu e kishin ekspeditet e filmave, do gjirojsh filmi, një muaj ishin jashtë pis. 15 ditë ishin jashtë pis. Po ne kishim regull në shpi që ditën e djetë, kur rritën fëmijët, ako mas kështë një shkuar, ishin 7 vjeqare, 8 vjeqare që ka qenë atër. E kishim regull që të dilin e do dilin në natyrë. Dhe fëmijët e mi jam mësuar me natyrën. E nuk mund të rinë do të brënda, nuk mund të rinë. Të shi, ata jam bërë gjyshët dhe nuk rinë do të brënda. Edhe me tre bicikleta kemi shkuar dheri në pez me bicikleta. Pa hesi atërë, se s'kishtë makina. Në i kamion kalon dhe në rrugë, s'kishtë këtë rikësi, po të shtypë me i makinë. Kemi bërë shëtitje pa fund me bicikletet të tre bashkë, merrim edhe një batanie, venim dhe ushimin me vete, bënim dhe piknik. Peizazhet e Tiranës janë
shumë të larëmishëm. Me kodra, po edhe me male. Me dëbor, po edhe me luzim. Më ka përpushtypje. Petrela, kalova me djalin aty, kur shikoja atë gjelbërim, atë lulëzim. Sikur i ka mbir dora e Zotit. Jashtëzakonisht, do shkoj nesër, do bëj një pikturë atje. Tirana ka pasur një bimësi të shkëlqyer, larmi, edhe dimërt i ka pasur të mrekullueshëm. Nga gjelbërimit, kur thaheshin, dhe kulurzonte, e gjelbëra më anë, ja, edhe para ca muajsh, shkova buz liqenit artificial që është bërë aty, pamje mrekullueshme, natyre bukur, romantike, e bëj. Se po se pëlqiva një gjë, nuk e bërë do të. Se është zëmëra. Një nga rrugët që unë shkoja me qef të madh dhe shkoj për sëri, është rruga Milan Shuflaj, që lidhë rrugën e Durësit me sheshin e Brakës, me rrugën Mine Pezër, le themi. Në këtë rrugë është një kafe, kafe Jona. Dhe ishte Jona, do me thënë, e Fatos Bajakut, e Taulant Akanit, miku ynë, edhe e Edmond Tupes. Dhe ulëshim në fund fare, një qoshe. Në atë qoshe, me Fatosin, rregullisht një herë në javë. Dhe u shua, moshën 55 vjeçare, Bajago. Më ka dhëmbur, po më ka dhëmbur. Tani, sa herë që shkoj atje, më kujtohet Bajago. Me gotën e vodkës, kafes dhe cigaren e pandashme. Që nga vitit 86, jam në këtë palatin këtu, ku jam sot e kësaj dite. Është një zonë, tashti, për mendim tim, është nga zonat e mira të ralla në krye qytet. E gjelbërume, me rrugë, me gjitha janë rregulluar shumë mirë, nuk ka ndërtime pa leje, s'jam bërë. Është një lagje e shkëlqyer për të banuar. Besoj vetëm ata në Beverly Hills mund të jenë më mirë. Ata nuk e di se si janë. Po kjo është vërtet një lagje që është gjithë pemës janë rritë, janë bërë ka hije shije, hije e qetë, shumë lagje një është. Dervon para se të smuresha, mjedisi im më i para për këshy, që e lidhë ka qenë rotullamja rreth liqenet artificial. Unë dilja çdo ditë, dilja herë të mëngjesit. Edhe e nisja dikur vrapin sapo mrija te diga, i bia dy herë rrotullim me vrap. Me vrap lehtë, sigurisht jo me vrap sportistësh. Edhe pastaj kthehesha prandaj me vrap deri në shtëpi dhe e kam llogaritur që shkon deri 7 km në ditë e bëja për ditën këtu ti gose. Edhe kur u smuron një herë nga që u shtora fërë pa nga hipertensioni, më lesin të thanë dil, dil, më thëshin mu, dil, dil, a me, ja, e pe. Kurse mjekët më thanë që aja të ka shpëtu jetë. Kërruka Bogdanëve është një shpi, që unë e kam bërë të libri Vajzët e Balkone, e kam bërë, është personajë e shpi. Dhe ka që një rrugë, një shtëpi një dhe në dy kapë, dy kasë që më të ebërë. Dini në anvisat, pastroni për para, këndërmon të erë lule, kështë e lodhë dhe lule, me saksi, me pem dekorative, pem frutore, portokallat kërë dhe zluzoni mindera, portokall, që një rrugë. E shkërja, dhe shkoj akoma për nostalgji. Shkoj, është një rrugë që shtrihet në drejtimin veri jug, dhe rreh era atë. Është një rrugë më gjepse. Po, shtëpia jonë është një shtëpi që ka tre pasuri shumë të mëdha.
është një shpirë fare e thjesht, shumë e ngrotë. Shumë e ngrotë, kur hynë në djegjike, ka shpirë të një brënda. Ka shumë libra, pa funësisht libra. Ka shumë lule, ka dhe shumë piktura. Kështu që është shumë e ngrotë në këto pikpame, dhe mbi gjitha, është një shpirë që nuk rri dot pa njerës. Kështu që gjithonë presin, hynë e dalin e për cilë njerës, është një gjë jashtëzakonshme. Tirana ka momentet shumë të bukura, mëngjeset e bukura, dajti, nakim, brillant, e kam për disa herë. Kodrat, bandit, tashtibile, me këto gradaqeljet, i ka ndën një notë moderne qytetit, e kam bërë më kozmopolit, më afër Europës dhe qytetet tjera moderne. Kështu që më të më pohesëm në apatë mira dhe më kënaqë. Ajo më kryonë botën shpirtërore që të punoj mirë këtu. Unë jetoj tek ajo që quhet mozaiku i Tiranës. Unë jetoj në një banesë të cilën murin e ka bërë sekretari partisë. Suvatimet i ka bërë drejtori. Dyshemen e ka shtruar me plaka kryetari i bashkimit për profesionale. Kurse ne të tjerët mbanim vetëm llaçet. Pra është një shtëpi e ndërtuar me kontribut vullnetar. Tirana është e bukur. Tirana po ndryshon. Gjithkush e mund të ketë vërejtje në një moment. Por neve kemi kënaqësinë. Mosha jonë ka një kënaqësi që ka jetuar edhe në atë kohë, po jeton edhe këtë kohë. Po jeton pra si themi ne, ka jetuar kohën e qerpiqit, po jeton edhe kohën e betonit. Secili prej nesh mund të ketë mendime të ndryshme, se mund të ketë ndjesi të ndryshme, mund të ketë kërkesa të ndryshme, po e përgjithshme është kjo, që gjithçka po zhvillohet, gjithçka po ndërtohet, gjithçka, diku mund të themi ne që këtu po teprohet. E kush punon e kush nuk gaboj. E pra në këtë zhvillim mund të ketë edhe ndonjë gabim, por e rëndësishme është që po ndryshon. Por atëherë në qoftë se do mendojmë ata që do vinë mbas 50 vjetësh, e kupton, ose këta që janë sot të rinj për këtë Tiranën sot do të thonë fjalët e tyre dhe do të thonë fjalët të tjera do thonë mbas 50 vjetësh, sepse padyshim që do të ndryshojnë, do të ndryshojnë gjërat. Dhe me bukura edhe rëndësishme është që gjithmonë njeriu tenton për ta ndryshuar sa më bukur, sa më gëndshëm. Brenda shijeve të veta, por edhe e rëndësishme brenda shijeve të kohës. Jam bërë shumë gjëra të mira në dy drejtime kryesore, dy ose më mirë themi tre. E para njëherë ka një rregull në dhënien e lejeve të ndërtimit. E dyta janë asfaltuar të gjitha rrugët në Tiranë, jo vetëm brenda, por edhe në gjithë periferinë. E treta që ka shumë rëndësi, është gjelbruar në mënyrë të jashtëzakonshme brenda qytetit, po mbas 2-3 vjetësh do ta marrim vesh frymëmarrjen nga ky pyll i orbitalit që u bë 2 vjet që mbjellin 5 njerëzit në gjithë periferinë e Tiranës. Është të bësh shumë kujdes për kopshtet, për çerdhet, tash pas tërmetit për shkollat. Unë nuk do të gaboja fort, po të them që Tirana është sfondi i pa ndryshueshëm i të gjithë librave të mi. Tirana ime nuk është më. Fatkesish për mua. Po, duket kjo është natyrshme, se brezat ikin, ja lëmë dhe njëri tjetër. Tirana ime është brenda meje, po jashtë meje nuk është më. Do të largohë Shanqekës në Kodrinat dhe do të bëja Tiranë moderne, me gardashelet, që i dha një pamje të ndryshme. Është hedhur një avi mirë që kanë marrë gardashelet një ngjyrë dhe një lartësi tjetër. Tirana, porritet. Një qytet që ka gjysmën e Shqipërisë, që ka gjithë kulturat të bënda, që ka një harmoni të jashtëzakonshme. Vaksinat i kam bërë, më tha mjekët e mi shokë që duhen bërë vaksinat, dhe unë them që duhen bërë vaksinat. Sido mos ata që kanë kujtime të bukura nga Tirana, duhet të mbijetojnë pandemisë, që Tirana mbetet për mua është kryeqyteti i vendit tim, është kryeqyteti i shpirtit tim.